Qyteti bregdetar i Vlorës ka pritur fluks turistësh gjatë kësaj vere. Fation Katia, i operator dhe guj turistike, pranon se turistët janë në shifra të konsiderueshme dhe mbi zotërojnë italianët, të ndjekur nga spanjollët. Për te deti, turistët kanë shijuar edhe vizitat në site arkeologjike apo në muze. Mu prenotime kanë filluar t'i marrë që në datën 10 janar, kanë qënë prenotime në mas, të them të drejtën, nuk ishte filluar në njerë si këtë vit që prenotimet i menim që në datën 10 janar, gjithmonë prenotimi fillonin në mezi marsit edhe mbrapa, këtë vit faktikisht i kemi marrë që në datën 10 janar. Unë janë italianë edhe spajollë që kryesojnë listën e turizmi në Shqipëri, pasaj ndiqen nga Gjermanët, nga Belgët, nga Holandezët, nga Amerikanët, Anglezët, po thuaj se janë gjithë bota. Operatorët turistik theksojnë se turistët e huaj preferojnë edhe ekskursionet për të eksploruar sa më shumë vende në Shqipëri. Të preferuara mbeten vizitat në Saran dhe Ksamil, shëtitjet me anije si dhe vizitat në qytetet e Beratit apo të Gjirokastrës. Saran dhe jugu i Shqipërisë mbi të gjitha, është njëna ekskursionet që ne organizojme ndalesa në Borsh, në Syrin e Kaltër, në Ksamil, Bët, Plash dhe në Saran. 90% e turistëve të mi të prurjes time që nuk janë pak, janë rreth 3.000-4.000 veta në vit që ne sjellim si agjenci këtu në Shqipëri, 90% e tyre preferojnë Sarandën. Mes turistëve të huaj ka shumë që janë rikthyer për të pushuar në Vlorë, por nuk mungojnë edhe ata që kanë ardhur për herë të parë, pas sugjerimeve të miqve apo shokve.